Shitblerjet bahen të ndaluara nëse në to ka mashtrim, e jep një vetur më të lirë, e merr një vetur më të shtrenjtë, i shton të holla. A është në rregull? Çka është me rëndësi? Me rëndësi është me bë. Mos e blej unë ta gjej më lirë, mos e shit unë ta blej më shumë. Mos të ndërhyn dikush në shitblerjen e vllaut. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Falënderimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, jemi së bashku në hijen e një kapitulli i cili është i rëndësishëm për besimtarin, i cili është i dobishëm në vetvete, të cilin besimtari duhet ta di, duhet ta njeh në jetën e tij në mënyrë që të jeton ashtu si Allahu Azza wa Jall është i kënaqur, në mënyrë që të jeton pa i kaluar kufit e fesë së Allahut Azza wa Jall. Jemi së bashku në kapitullin e tregtisë, në kapitullin e shitblerjes, ku kemi përmendur shitblerje të ndaluara të ndryshme, e që shkaku i tyre kryesor apo shkaku i parë i tyre ka qenë kamata. Pra shitblerja është halal, mirë po mund të bëhet haram për 4 arsye të ndryshme. Arsyeja e parë e cila e ban çdo shitblerje, çdo punë, çdo tregti haram është kamata. Nëse në një punë ka kamat, ajo është haram. Nëse në një shitblerje ka kamat, ajo shitblerje është haram. Andaj besimtari duhet të qëndron larg çdo gjëje e cila është e ndërlidhur apo e cila është e njollosur me kamat, për shkak se kamata është një prej gjunaheve më të mëdha në fenë e Allahut Azza wa Jall. Kemi përmendur gjithashtu një çështje e cila është ndoshta shumë e panjohur në mesin e besimtarëve, e që gjithashtu në te ka kamat, gjithashtu në te ka mëkat, gjunah ndaj Allahut Azza wa Jall, dhe ajo është shitblerja apo ndrimi apo shtimi në ndrim të atyre gjërave të cilat i ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke filluar me arin dhe argjendin. 6 gjëra të cilat janë përmendur në hadith janë ato të cilat besimtari ndaj tyre duhet të ketë kujdes në raport të punës dhe shitblerjes me to. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i numëroi 6 gjëra duke thënë: ari me ari, argjendi me argjend, gruri me grur, elbi me elb, hurmat me hurma dhe kripa me krip. Këto janë 6 gjëra që janë përmendur në hadith. Çka kemi të bëjmë me këto gjëra? Kemi të bëjmë me kujdesin më të madh në momentin e ndërimit të tyre, që duhet të jetë sasia e njëjtë dhe në vendin në momentin e njëjtë. Pra ndrimi i arit mund të bëhet ari një lloj me një lloj tjetër ari,
ari një model me një lloj tjetër model të arit, argjendi me argjend, mirë po këtu kemi dy kushte. Cilat janë ato? Kushti i parë, sasia e njëjtë. Sa gram i ka njëri, aq gram duhet t'i ketë tjetri. Pra sasia të jetë e njëjtë dhe kushti i dytë të jetë në atë moment dorë në dorë. Pra në momentin që e jep, në atë moment edhe e merë, mos të dallon koha e tyre. Pra kemi përmendur një gjë të tillë, sidomos për arin dhe argjendin, që besimtarët kanë punë në raste të caktuara me shitblerje, me tregti, me ndërrime të tyre, besimtari duhet të ketë kujdes. A lejohet shtuarja e pagesës, a lejohet shtuarja e të hollave nëse e ndëron arin, e jep arin e vjetër dhe e merr arin e ri dhe i shton disa të holla? Kjo nuk lejohet. E jep arin e vjetër, e merr arin e ri baras pa shtuar, kjo është në rregull. E jep arin e vjetër edhe shton, kjo nuk lejohet. Cila është zgjidhja përveç kësaj? Zgjidhja është që ta shesim arin e vjetër, t'i marrim të hollat. Pastaj me atë të holla të blem ari të ri, atë sa dëshirojmë dhe aty ku ne dëshirojmë. Pra, një gjë e tillë, e cila ka të bëjë me këto 6 gjëra, ka gjunah ndaj Allahut Azza wa Jall, që besimtari duhet të jetë shumë i kujdesshëm në mënyrë që mos të bie në harame, në gjunah ndaj Allahut, ndoshta pa e ditur, ndoshta pa vedi, ndoshta pa njohuri të mjaftueshme, mirë po rreziku i tyre është i madh. A vlen kjo edhe për gjëra tjera në shitblerje? Nuk vlen për gjëra tjera. Nëse dikush dëshiron me ndëru veturën me vetur, telefonin me telefon, tokën me tokë, shtëpin me shtëpi, e kështu me radhë, këto gjëra pastaj janë komplet një kapitull tjetër i cili është i lejuar. E jep një vetur më të lirë, e merr një vetur më të shtrenjtë, i shton të hollat. A është në rregull? Është në rregull. E jep një vend ma të lirë dhe e merr një vend tjetër ma të shtrenjtë dhe i shton të hollat. A është në rregull? Është krejt në rregull. Në raste tjera është në rregull. Në këto që janë përmendur në hadith nuk guxojmë dhe nuk lejohet të veprojmë një gjë të tillë. Pra në ari, në argjend, në grur, në elb, në krip, në hurma, në këto gjëra nuk veprohet në një mënyrë të tillë, në gjëra tjera ajo është e lejuar. Arsyeja e dytë, apo shkaku i dytë i cili ka mundësi që një shitblerje, një tregti, një punë ta ban haram. Pra, arsyeja e parë, shitblerjet bëhen të ndaluara nëse në to ka kamat. Arsyeja e dytë, shitblerjet bëhen të ndaluara nëse në to ka mashtrim, nëse në to ka dam, nëse në to ka zullum, nëse në to ka hile. Shitblerja mund të jetë halal, mirë po shkaku i mashtrimit bëhet haram. Shkaku i damit ndaj tjetrit bëhet haram. Dhe këto gjëra fatkeqësisht ndodhin në mesin e njerëzve në shumë raste. Tregtia është halal, kjo punë, kjo shitblerje është halal, mirë po ti e ban haram. Dhe e fiton pasurinë dhe merr, ndoshta bile merr edhe më shumë se sa që të takon, mirë po në mënyrë të ndaluar. Cila është mënyra e ndaluar? Mënyra e mashtrimit. Në kohën për të cilën lajmëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afër kiametit që njerëzve do t'ju intereson vetëm të bëjnë pasuri, vetëm me bë mirë, po në çfarë mënyre? Nuk e ka dert, nuk e ka gajle. A është halal, a është haram, nuk është me rëndësi. Çka është me rëndësi? Me rëndësi është me bë. Me rëndësi është me fitu. Mirë, po a është Allah i kënaqur ajo? A është ai fitim halal? A do ta ushqen familjen edhe fëmijët me halal? Ai ndoshta nuk e ka gajle. Çdo mashtrim që futet në një punë, në një tregti, në një shitblerje, ajo shitblerje bëhet haram. Andaj besimtari
Andaj besimtari duhet të jetë shumë i kujdesshëm në punën e tij, në zanatin e tij, në shitblerjen e tij, në tregtinë e tij, të jetë korrekt, të jetë i pastër. Mos ta njollos punën e tij me mashtrim. Megjithse sa mashtrime sot bëhen në mesin e njerëzve, në sa raste njerëzit nuk kanë siguri. S'ka siguri. E thirr mjeshtrin, e ban punën, ai nuk ka siguri, ose do të qëndron mbi kokë, e cila nuk është zgjidhje, ose e lën atë mirë, po nuk ka siguri. Për çfarë arsye? Se ndoshta ja ban punën, e kryen atë mirë, po a është bë si duhet ajo, ai nuk e ka iden fare. Në sa lloj pune të ndryshme që bëhen në mesin e njerëzve, në të cilat futet mashtrimi, ai ka hije besimtarit. Ai ka hije një gjë e tillë atij i cili beson se atë e sheh Allahu. Nuk e sheh askush prej njerëzve, nuk është aty askush prezent, ama ai e di që e sheh Allahu, Allahu të sheh. Si mundesh me bë mashtrim? Si mundesh me bë hile? Si mundesh me bë atë e cila nuk është e caktuar, nuk është e kontratës marrëveshjes me të cilën je dakorduar? Mirë, po në fund kryesorja i merr të hollat edhe vazhdon. Nesër, kur paraqitet problemi, defekti, i banja qare. E një gjë e tillë, punën tonë, shitblerjen, tregtin tonë, e ban haram. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ndaloi prej në fillim, prej në ndërhyrje. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos të ndërhyn dikush në shitblerjen e vllaut të tij, dhe mos të ndërhyn në fejesën e vllaut të tij. Dikush është duke e bë një shitblerje, gati ka ra dakord, vetëm me marr, ky ndërhyn. Dhe thot mos e blej, unë e ta gjej ma lirë. Dhe njerëzit që në vendet tona ta gjejnë ma lirë, janë plot. Edhe duke e blej dhe masi e ke blej, mos e blej se unë e ta gjej ma lirë. Dhe çfarë? Ta prish. Ose mos e blej se unë e ta gjej ma të mirë, me këtë çmim unë e ta gjej ma mirë, dhe ti tërhiqesh. Apo i thot atij mos e shit, unë e ta blej ma shumë. Të gjitha këto janë të ndaluara. Në rastin tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndaloi nga ai i cili e ngrit çmimin e nuk e ka niyet me ble fare. E sheh që njerëzit dojnë me ble dhe interesohen, dhe ky e ngrit çmimin, thot unë t'i jap më shumë, ama ai nuk e ka niyet me i dhon fare. Ajo vetëm por me ngrit çmimin në raport, në bashkëpunim me shitsin. Një gjë e tillë është haram. Deri te mashtrimet klasike, më të thjeshta, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke kaluar rrugës e pa një njeri i cili shiste disa produkte, disa ushqime, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e futi dorën. E futi dorën në ato bereqete dhe kur e nxjerri e pa që ajo është e lagur. Tha, çka është kjo o filan? Çka është kjo? Ato bereqete që ti i shet mbi janë të mira, ama brenda ndërto janë të lagura, të prishura. Tha, çka është kjo o filan? Tha, ja Rasulallah, ka ra shi, uji ka ra në to dhe kanë mbet ashtu. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo, pse nuk i nxjerrë ato mbi? Ato të lagurat, pse nuk i nxjerrë mbi që t'i shohin të tjerët? Ky është mashtrim. Dhe çdo tregti, dhe çdo punë, dhe çdo gjë tjetër e cila bëhet në mesin e njerëzve, dhe në to ka mashtrim, dhe në to ka hile, dhe në to ka padrejtësi, gjitha ato janë haram për besimtarin. Çka na takon neve si musliman, neve na takon në xhami dhe jashtë xhamie, në një sezon dhe në një sezon tjetër, në Ramazan dhe jashtë Ramazanit, në vendet e shenjta, në vendet tona, kudo që jemi, të jemi ashtu siç na takon si besimtar. Fatkeqësisht në disa raste ndodh që njeriu ndoshta ka siguri më shumë te dikush tjetër se sa te dikush i veti apo te dikush i joni. Por çfarë arsye? Për shkak mosbesimit, për shkak të humbjes së sigurisë,
ndaj atyre të cilët shesin, edhe blejnë, punojnë, edhe veprojnë në këtë drejtim. Ne lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na bën prej atyre që kujdesemi në pasurinë tonë, në tregtinë tonë, në punën tonë, në shitlerjen tonë, e Allahu të na mundson që çdo fitim i joni të jetë me halal. Çdo punë jona të jetë me halal, ta ushqejmë vetveten edhe familjet tona me halal, e Allahu Azza wa Jall të na jap bereqet në pasuritë tona dhe në çdo gjë në aspektet e ndryshme të jetës tonë. E lutim Allahun Azza wa Jall që nga ajo të cilën e dëgjojmë marrim mësim edhe përfitojmë. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu إليك.